Përshëndetje dashur miq, jemi në Ekozon. Zyrtarisht jemi në sezon turistik, por nesër qeveria ka paralajmëruar se do të nisë një aksion të gjerë përgjatë gjithë vijës bregdetare për të bërë prishjet e ndërtimeve pa leje. Në fakt aksione të tilla e kemi parë çdo vit gjatë sezoneve turistike. Por çfarë parashikon aksioni i radhës? Ku do fokusohet ai? Kush janë zonat më problematike? Pse autoritetet i kanë lënë që të kryejnë këto ndërtime? Nga ana tjetër, shoqatat e turizmit apelojnë që aksione të tilla nuk duhet të kryejnë gjatë sezonit, pasi të sonon imazhin edhe atyre pak turistëve që kanë bëritur gjatë këti viti në vëndin ton. Ndërsa në pjesën e tretë e emisionit, do të ndalimi tek një çështje që ka shumë interes pasi në fund të muajt qeshor, është koha kur duhet të deklaroni të ardhurat tuaja vjetore për të gjithë ju që jeni të dy punësuar. Për gjitha këto juftoj të na ndiqni. Aksioni i titulluar Bregdeti Ynë që nis nesër pra ditën e hënë është njoftuar gjatë kësaj jave nga kryeministri Edi Rama. Fillimisht do të ndërhyet në të gjithë vijën bregdetare, ndërsa në fazën e dytë të këtij aksioni që do të nis në shtator, do të ndërhyet për ndërtimet pa leje në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Por fillimisht para se të nisim bisedën, le të ndjekim se çfarë ka thënë kryeministri për aksionin pra që nis nesër. Të gjithë cënuesve të kësaj pasurie, të hiqurin tani, përfitoni nga këto ditë për të hequr nga aty, për të filluar për të hequr atë që kene bërë. Me një katë, me dy katë, me tre katë, me katër katë, në çfarë lloj situatë që tjetë, do të shëmbet të lexojnë kodin penal se çfarë i pret në momentin kur konstatohet flagranca nga policia e shtetit, dhe gjithë do të ndalohen dhe do të penalizohen. Që nga inxhinierët konstruktor, tek punëtori më i fundit që përfshihen në këto ndërtime, që me kodin penal, janë gjithë pjesë e zinxhirit të fajësisë dhe të policisë. Por për të folur më gjatë për aksionin, pra kush janë zonat e nxehta, për sa objekte po të fjalë, kush janë vendet pra më problematike, me mua është bashkuar në studio zoti Guri Seferi, që është zëvendës kryeinspektor i Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes Mjedisit dhe Territorit. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni sot në Ekozon. Faleminderit. Zoti Seferi, aksioni pra që nis nesër përgjatë gjithë vijës bregdetare, a mund na thoni konkretisht nga ajo çfarë është konstatuar edhe nga autoritetet vendore, edhe nga policia, edhe nga ju, për sa objekte paka shumë bëhet fjalë? Aksioni që fillon nesër, ditën e hënë, si pas edhe prioriteteve të qeverisë shqiptare dhe të fjalës së kryeministrit, të datës 1 qershor në Shëngjin, apo dhe të takimit me kryeministrin dhe me strukturat drejtuese të policisë shtetit dhe të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes së territorit në Ministrinë e Brendshme, janë që të gjitha ndërtimet pa leje që ndodhen sot, jo vetëm në zona turistike, por në tërë territorin e Shqipërisë, do kenë prioritet që jo vetëm të kontrollohen, të evidentohen, por edhe të zbatohet ligji sipas shkelësve, duke i quajtur deri në krim të territorit. Kështu që në këtë kuptim unë duhet të them që nesër ne fillojmë një aksion, po aksioni pavarësisht se fillon nesër për prishjen e ndërtimeve pa leje, ky ka filluar prej ditësh. Dhe ne jemi në aksion gjithkohon, gjithë momentin dhe deri gjithë vitin. Kështu që inspektorët tanë në teren kanë evidentuar dhe konstatuar të gjithë shkelësit e ligjit, të gjithë ndërtimet pa leje, qoftë në zonën bregdetare, zonën ranore, po qoftë edhe në territoret e tjera të zonave turistike. Kështu që duke marrë shkasë nga kjo, ne kemi bashkëpunuar dhe bashkërendojmë punën bashkë me policinë e shtetit, me inspektoriatin e mbrojtjes territorit të pushtetit vendor, që janë pranë bashkive, gjithashtu dhe me pushtetin vendor dhe me agjensinë shtetërore të kadastrës. Për këtë, ne kemi evidentuar për të gjithë zonat. Puna që kanë bërë në teren inspektorët tanë me policinë e shtetit janë evidentuar me arta të veçanta për çdo zonë. Dhe në bazë të këtyre artave i kemi dhënë kohë qoftë dëmtuesve, po qoftë subjekteve private apo edhe bizneseve, që të verifikojnë të gjithë të dhënat e tyre lidhur me biznesin. Në këtë kuptim duhet të them që në qoftë se kanë me lejë do sjellin dokumentacionin, prandaj thot evidentim dhe konstatim. Dhe në qoftë se kanë këto dokument, atëherë pasaj koha e përfunduar e tyre, që është një kohë relativisht 5 ditore, atëherë pasaj hipet shkas Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes Territorit nëpërmjet Drejtorisë së Zbatimit Vendimeve, po qoftë policisë shtetit, që të ndërhyjë për të prishur
këto ndërtime pa lejë. Zotë Seferi, nga konstatimet tuaja, çfarë dominojnë më shumë? Çfarë janë to objekte? Janë biznese, janë bare verore, restorante, një strukturë akomoduese, banesa, çfarë janë? Porosia e kryeministrit, por edhe detyra jonë ligjore e inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes territorit është e tillë që të mbrojmë territorin nga çdo shkelje. Të vendosëm lishmërinë kundër palishmërisë. Në momentin që po flasim dhe në të ardhme, nuk do ketë më tolerancë. Kryeministri dhe ministri brëndshëm thanë, toleranca do jetë zero për çdo shkelës. Nuk do ketë më pandushkushmëri. Të gjithë do ndëshkohen ata që kanë shkelur ligjin. Dhe ne kemi përcaktuar zonat, unë bile kam dhe hartat përcaktuese të disa zonave që kanë sjell inspektor tonë në teren, qoftë edhe nga policia e shtetit, por zonat më të prekura dhe që do fillojnë aksionet e para janë Velipoja dhe Ksamili. Pra nesër nisni nga Velipoja? Nesër vim, fillojmë Velipojën dhe Ksamili. Kështu që në Velipojë, unë të them shifrat janë të evidentuara, po janë edhe duke u konstatuar, thash ato dokumentat që janë me leja po pa leje, kështu që ne flasëm për ndërtime pa leje të evidentuara, që janë pa dokumenta, që janë të kundralishme, janë rreth 14 në Velipojë, rreth 20 në Ksamil. Po çfarë janë më së shumti? Tashi, për sa i përket ndërtimeve, këto fillojnë më shumë me bare restorante, shërbimi, por ka dhe akomodime të akomodime siç janë hotele. Këto janë ndërtime që janë bërë kohët e fundit. Megjithatë, unë duhet të them diçka që marshkas ndërtimet që kanë qenë më parë kanë qenë shumë më shumë të futura në sasi se sa ato që po evidentojmë sot. Megjithatë, ndërgjegja e njeriut ka ardhur, ndërgjegja e qytetarëve të ligjit ka ardhur duke u përmirësuar. Sot pothuajse kemi një numër shumë më të pakët se para 5-6 viteve. Në momentin kur është evidentuar ndërtimet pa leje para vitit 2015 dhe nuk ka më ligj që këto ndërtime pa leje të bëhen legalizim, atëherë këto janë minimizuar. Por puna jonë dhe detyra jonë imediate i KMT-s dhe policisë shtetit është që jo vetëm të kontrolloj territorin, jo vetëm të kapë shkelësit e ligjit, por edhe të ndërgjegjësoj të gjithë qytetarët shqiptar që mos ketë më shkelje të ligjit dhe ndërtime pa leje në territorin e Shqipërisë. Mundësitë ligjore janë dhënë të gjithëve. Nëpërmjet pushtetit vendor. Seferi, se këtë fjali që nuk do ketë më pandëshkueshmëri, dëgjojmë çdo vit dhe çdo vit përsëritet e njëjta situatë. Përsëri çdo vit bëjmë të njëjtën bisedë. Flas me bindje që gjërat janë minimizuar. Ne që kemi terrenin, që shkojmë në terren, gjërat janë të minimizuar të krahasuar me 5-6 vite përpara. Dhe ne po shkojmë drejt minimizimit total, që njerëzit të ndërgjegjësohen dhe çdo gjë ta bëjnë me lejë. Kjo është qëllimi në vetvete jonë. Ju thatë që nesër aksioni nis paralelisht Velipoj dhe Ksamil. Në fakt, këto janë dhe dy zonat më problematike, apo kemi edhe të tjera që janë... Zona problematike në i quajmë të gjithë teritorin. Çka shkelës të ligjet, brenda teritorit Shqipëris, për ne janë barabartë. Por ne do fillojmë në Velipoj dhe në Ksamil, për arsyen e vetme, se jemi në sezonin turistik. Dhe duke që në sezonin turistik, duhet i krijojmë qoftë biznesi të lishëm që ndodhet në atë zonë, po qoftë edhe turistëve që vinë, qoftë vendas, qoftë tuaj, t'i krijojmë kushte sa më të mira për të pushuar atë periudhë që ata do pushojnë në atë zonë. Dhe për këtë ne do fillojmë atje, por një gjë është karakteristikë e kohëve të fundit. Nuk do ketë më prishje dhe lënje të inerteve në vend. Prishje do shkojnë paralel me evadimin e inerteve. Kështu që çdo objekt që do prishet, inertet do iqet brenda kohës. Kështu që i jep hapësirë qoftë biznesit të ndershëm apo të lishëm, i jep hapësirë për të kryer funksionin dhe shërbimin këtë që i qytetarve, por edhe qytetarve të ndryshëm që pushojnë, kanë hapësirën e duhur për të pushuar, ashtu si që i takonë dhe atyre. Zë Seferi, pse bëjmë gjithmonë këtë bisedë në kulm të sezonit turistik, kur ka nisur ndërkohë sezoni? Jo, unë duhet të korrigjoj, nuk mund të themi dot e kemi bërë sot. Ne jemi në vazhdimësi. I këmëta jashtë në vazhdimësi që nga data 1 janar deri më 31 dhjetor. Me gjitha të aksionet të tila, po veprimet të tila kulmojnë kryesisht kur një sezoni. Por, tashi duket se është punë e turizmit, kurse ne në aksione kemi qënë dhe dje, dhe par dje, dhe para një muaj, dhe para dy muaj. Por këto kanë qënë më shumë aksione të godinave dhe të objekteve të dëmtuara nga tërmeti, në zonat publike, në zonat e populluara, si që është Durrësi, si që është Laçi, si që është Kruja, Thumana, e të tjera, ose Tirana. Këto janë në vazhdimësi. Këto procedura të cilat ne i përdorim sot. Por, unë thash, po krijohen sot këto zona të tilla për të ndryrë për arsye të hapësirave që kanë zënë, hapësirave ranore, që kanë zënë njerëzit e pandërgjeshëm duke ndërtuar objekte
në këto zona dhe duke i krijuar problem, qoftë biznesit ndershëm, po qoftë qytetarëve për të bërë pushime të rregullta. Këto ndërtimet e evidentuara pa leje që ju përmendët janë kryesisht në brezin rënor të vijës bregdetare? Po. Aty janë në dy zona. Evidentimi i sotëm që po flasim ka dy zona, ka zonën rënore që do prishe dhe zona tjetër që është zona e ndërtimeve me leje, por nëpërmjet atyre ka dhe ndërtime pa leje, të cilat kanë shfrytzuar momentin çdo qytetar apo çdo shkelës i ligjit. Por unë duhet të them dhe diçka tjetër që nuk është problemi që ne kontrollojmë vetëm zonën rranore apo zonën bregdetare. Kontrolli sot dhe evidentimi dhe konstatimi çdo shkelësi është në të gjithë territorin e Shqipërisë. Duke filluar që nga objektet e zonës rranore, buzdetit, buzliqeneve, buzlumenjve apo qoftë edhe fshatrave turistik. Se ne tashi kemi edhe prioritet edhe vendimin e qeverisë të 100 fshatrave turistik. Por për ne nuk është problem që duhet të jenë fshatra turistik pa të ndryhym. Për ne gjithë territori është i Republikës së Shqipërisë, gjithë territori duhet të mbrojtur dhe aq më mirë që ne duke marrë shkas nga vendimet e qeverisë, nga VKM-ja dhe urdhri i kryeministrit, vjet është bërë dhe një ristrukturim i IKMT-s, duke sjellë dhe inspektoratin e mjedisit dhe të pyjeve, duke i bërë pjesë të IKMT-s. Sot ne jemi të organizuar, jo vetëm në qendër në Tiranë, po jemi të organizuar dhe në 12 qarqe në drejtori rajonale. Këto ndërtime për cilat po flasim, pra dhe që po do fokusohet më shumë vëmendja nga nesër në vazhdim, janë ndërtime një kaçe, disa kaçe, ka dhe deri 2-3 kaçe dhe 4 kaçe. Po se ka mundësi, kur janë ndërtuar këto, kur janë kryer këto ndërtime, zotë Seferi? Këto janë ndërtuar... Është shfrytzuar kjo periudha pandemike për të stimuluar... Po, mund t'i shfrytzuar të gjitha, por nuk duhet të them dhe diçka. Për ne, shkelës i ligjit nuk është vetëm ai që ndërton pa lejë. Shkelës i ligjit është dhe ai që e lejon këtë ndërtim. Duke filluar që nga inspektor tan, duke filluar që nga inspektorët e policisë shtetit, duke vazhduar dhe me pushtetin vendor. Të gjithë këta do jenë para ligjit të barabartë, si ndërtuesi dhe ai që e ka mbrojtur shkelsin. Megjithatë, ne dimë që sa herë ka aksione të tilla, ka gjithmonë edhe disa pamje jo të këndshme kur bizneset, individët konfliktohen me autoritetet, pasi pretendimet janë që janë në proces legalizimi, e kanë bërë me leje, ndoshta s'kan marrë përgjigje. Si zgjidhen këto raste, si shmangen? Thashë që në fillim që ne, inspektorët tanë dhe policia e shtetit, vetëm evidenton në momentet e parë. Dhe pasi evidenton, i le kohë subjekteve që të marrën, të kontrollojnë brenda institucioneve ligjzbatuese, siç janë edhe ASHK-ja edhe pushteti vendor, që të marrë statusin e objektit. Në qoftë statusin e objektit ligjor, në qoftë se e ka me leje, ai do paraqit dokumentacionin. Por ama kemi patur raste ne në veprat e mëdha siç ishin Naza apo siç janë rrugët e Bregdetit apo dhe rrugët e tjera të ndryshme brenda qyteteve, që kemi patur dhe përballje me qytetarët. Por këto pothuajse janë minimizuar. Dhe po ta shikosh, të gjitha këto që janë bërë për plasje me policinë, të gjitha kanë ndarë bllok. Pse? Ai që është patur pa leje, është prishur dhe është bërë objekti ashtu si që janë edhe detyrat dhe vendimet e qeverisë. Me gjitha të unë po të temë, gjërat të tila në kohë nuk kemi sot. Flasë për të ardhmen, nuk do kemi më për plasje të punojnësve, të policisë apo punojnësve të inspektoratit. Janë të mirë verifikuara le të themi këto objekte po thoni. Të gjithë dhe njerëzit janë pothuajse të ndërgjegjësuar. E dinë ç'është prishja e territorit dhe aq më shumë unë duhet të flas edhe diçka tjetër këtu që vetë ligjvënësit shqiptar e kanë parë të arsyeshme që her pas herë të ndryjnë në ligjet për mbrojtjen e territorit dhe kanë rregulluar shumë gjëra. Dhe i kanë ashpërsuar dhe penalitetet. I kanë ashpërsuar shumë penalitetet. Bile ne deri para kohë, deri para kohë, ne kishim deri në 500 mijë lekë të reja, gjobën për ndërtimin pa leje. Sot është në 5 milion të reja. Pra kush ndërton pa leje, gjobitet 5 milion. Po, dhe pastaj kalojnë dhe pistë të tjera, se kalojnë dhe në ndjekje penale. Kodi penale ka parashikuar që çdo qytetar që ndërton pa leje, kalon edhe në ndjekje penale. Këto të gjitha bëjnë të mundur që jo vetëm ndërgjegjësojnë qytetarët, jo vetëm minimizohen objektet e ndërtuara, që do ndërtohen pa leje, por në fund të fundit shkojmë drejt ndërgjegjësimit dhe drejt një shteti ligjor, që çdo gjë të ndërtohen brenda rregullave dhe ligjeve të shtetit. Sot, të gjitha pushteti vendor të 61 bashkitë në rang republike kanë të drejtën ligjore të japin leje ndërtimi për çdo objekt brenda planit të zhvillimit, qoftë bashkisë apo fshatrave apo qytetit. Kështu që ata e kanë të detyrueshme këtë ligj dhe qytetarët të vinë, të aplikojnë dhe të marrin lejë. Dhe s'kan probleme as me shtetin, as me
inspektoriatin e kombëtar të mbrojtjes territorit apo institucione të lizbatuese. Megjithatë zot Sefer, ju keni edhe disa harta që ilustrojnë me pika konkrete se ku janë ato ndërtimet pa leje. Paktën ju referuar Velipojës dhe Ksamilit që kam marrë vetëm tre harta, kjo është harta e Velipojës që mund të ashtu. Këto janë objektet e proceduar, e kontrolluar, verifikuara dhe këto janë në procedurë. Flasëm në momentin e djeshëm. Kur thoni këto janë të verifikuara, pra 25 objekte në Velipoj janë të verifikuara. Të verifikuara që janë ndërtime pa leje, që janë lënë afat, domethënë deri ditën e sotme janë lënë afat për të sjellë dokumentacionin. Kurse këto janë në procedurë. Janë në procedurë verifikimi. Të gjitha këto janë në brezin rranor, ë? Po. Pikat e kuqe janë të tëra pikat të ndërtimit në rrer dhe pikat e verdha janë në zonën urbane, në zonën e objekteve ndërtuara me leje. E kuptoj, mund të themi ne që Velipoja është një nga zonat më problematike për zonën problematike. Kjo dhe Ksamili. Kjo dhe Ksamili. Po, në Ksamil si është situata, të paktën deri tani nga evidentimet aktuale. Kjo është harta e Ksamilit. Tëra pikat e kuqe që janë brenda qytetit të Ksamilit janë pikat të ndërtimeve pa leje. Këto janë dy qendrat e banuara që do ketë ndryrje nesër. Do ketë ndryrje nesër. Po, është edhe qyteti Sarandës. Ja, dhe këtu brenda në qytet ke ndërtime pa leje të cilat janë verifikuar dhe janë konstatuar nga inspektorë dhe policia e shtetit. Megjithatë, ju thoni që pavarësisht këtij fenomeni ka një zbeje, le të themi, të masës për të ndërtimeve pa leje. Po, pasi, ne shikojmë në tërë. Pasi qytetarët po ndërgjegjësohen, po në fakt vazhdon ende ky lloj fenomeni. Si nuk stepen njerëzit, dhe si nuk kanë frikë se do penalizohen apo mund të diqen penalisht. Un flas me bindje këtë që akoma ka njerëz të pandërgjeshëm në momentin e sotëm që akoma thuan që ne po ndërtojmë se do na i falën. Po siç u bë legalizimet e objekteve pa leje. Por un thash, mbas vitit 2015 nuk ka legalizim pa leje. Më. Pikërisht. Ndërtime. Kështu që të gjithë qytetarët, bile me thirrjet sotme, të prioriteteve që ka qeveria shqiptare, apo edhe për institucionet lizbatuese, do bëjmë të mundur që jo vetëm të mos ketë më, por edhe të mos ndërtohet më në të ardhmen, përveçse vetëm objekte me leje brenda zonave të zhvilluara urbane që kanë qytete. Zot Seferi, faleminderit që ishe në Ekozon dhe punë të mbar nesër. Faleminderit ju dhe do të shikojmë aksionin që nesër se si do vazhdojë. Patjetër. Po me bindje të plotë që do zbatohet çdo gjë sipas rregullave dhe ligjeve që janë shtetit shqiptar. Dëruar televizionistë, kemi përfunduar këtu këtë pjesë të parë. Ne kemi vetëm një shkëputje të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë për të folur sërish për të njëjtën temë, por duke e parë nga këndvështrimi operatorëve turistik. Vetëm pas pak.